në vendimet dhe në votimin e vetë, dhe kjo duket se i kushtoj, mirë po faktori i dytë është korniza negociuese, ashtu quajtura korniza franceze, apo propozimi francez, i cili VMRO-ja e shfrytëzoi që të krijojë optikë se LSDM-ja i tradhon interesat kombëtar Maqedonas, pra të etnisë maqedone, karshi presioneve të Bullgarisë. Dhe kjo i kushtoi, si duket, edhe më tepër, ajo pra ishte e dobësuar qysh para se të hyjë në këtë epizod, mirë po doli në këtë gjendje në të cilën është. Natyrisht, do me thonë, kisha thënë edhe korupcioni, edhe politikat vizavi, identitare vizavi në bashkimit evropian. E tani, pyetja ishte çfarë do të bën Mickovski. Tani, si që thash, Mickovski është në situatë shumë më komode se sa që mendonte se do ishte para një jave, për shkak se kanë kombinacione ndryshme dhe natyrisht ai e luan në, si e themi ne, në shkupe i pazarin. Pa. Nuk është e mundshme, zoti Mickovski ka informata që i prezenton media për detajet të programeve të partive të tjera, është e pa mundshme që në të vërtet më sta di se kushtetuta apo ndryshimi kushtetutës është kondicio sine qua non e të gjitha partive shqiptare. Mund të ketë një marveshje paraprake mes VMRO-DPS dhe Vlenit para, do me thënë, marveshje jo është shkruar, the marveshje gentleman është, që është ka që sigur dhe ishte edhe që për para se të dilte kandidati shqiptar, ishte ka që sigur sa madje grupimi i frontit europian akuzon Miskovskin që ndërhyri dhe aji që u shkatrua unda alianca për shqiptarët. Natyrisht kjo hynë në zonën e spekulimeve, bisedave të qashis, si themi ne, mirë, po natyrisht ka skenaret të tila. Një gjë desha të them, një pjesë e mire strategjisë politike të VMRO-DPMNE-s për këto zgjidhje bazohej në krimin e perceptimit të votusi vetë, pra votusi djath dhe votuesi ekstra i djath. Do më thonë nacionalist që nuk do të lëshoj pe në kuptim të kushtetutës, sepse kjo do ishte koncesion ndaj Bullgarisë, dhe do të ishte, dhe edhe po të ketë ndryshime kushtetuese, unë nuk besoj se zoti Mickovski dhe partia e tij do të dilnin ta komentojnë këtë çështje para ditës zgjedhore, do më thonë para 8 majt, sepse kjo do kishte kosto elektorale për to. Dhe do ishte kundër të gjithë kësaj strategjie dhe këtij mesazhi politik të cilën e ka kultivuar nga koriku i vitit 2022. Pra, akoma jemi në fushatë dhe duhet t'i shohim edhe deklarimet e subjekteve politikë se pjesë të fushatës, është gjuhë e fushatës, jo gjuhë e politikë bërjes. Duket sikur VMRO dhe Vleni kanë biseduar për këto gjëra, mirë po atë që mund të deklarojnë është para ditës votimeve është natyrisht një gjë tjetër. E kuptoj.